Ja ku takohemi në hapsirën ton të bisedës, un jam me Romina Rudën, mirë se erdhe dashkune si që të kam në studio. Arsyeja pse Romina, ose ajo vajza e vogël e ekranit, se cila që e vogël fare e ka nisur, që pa filluar shkollën e ka nisur ekranin. E kam si në Radio Televizionin Shqiptar. E kam si batut që kam filluar të paguhem përpara se shokët e mi të mësonin abetar. Po e njohur si Pipi Tura pe gjata në fakt. Kam mbetur të vazhdojnë të thrasin me ato tiparet veçanta e të tjera e të tjera. Sidomos kur i bëj flokët e kuqe. Në fakt, unë sot me flok të kuqe të prisja, po i pas ke ndryshuar, gjithsesi, ngjyrë. Ta prapa si mu i qofim ku do jemi. Eksperimenton, do të flasim për edhe për atë karjerën e bukur për fëmijërinë që ke kaluar në ekran edhe që e rritur në ekran me programin e fëmijëve, por sot në një moshë tjetër, me projekte të tjera, me ambicie të tjera, më serioze, më të pjekura dhe sigurisht që e sjellin Rominën në një projekt shumë të bukur, pjesë e një projekti i cili u iniciua edhe nga Bashkia e Tiranës, nga Destil Creative me mbështetje, Destil Creative Hub edhe Njerëz dhe Ide. Edhe Njerëz dhe Ide, një projekt i cili do të nxirrte në pa thesaret e fshehura të Tiranës. Ky grup, ky projekt ambicioz, u zhvillua edhe në kuadër të 102 vjetorit të shpalljes së Tiranës kryeqytet, por jo vetëm, por edhe për të zbuluar, edhe për të evidentuar për një audiencë më të gjerë vlerat e trashëgimisë kulturore të Tiranës, për disa lokacione me të cilën është marrë ky grup. Lokacionet janë këto shtëpit autoktone që kanë shumë çka për të treguar, për vlerat e Tiranasve, për të gjithë trashëgimin kulturore, gjithçka që lidhet pikërisht me disa lokacione të cilat Romina do mi tregoj me radh, por kemi edhe materiale të filmuara pikërisht në këto lokacione, duke mësuar diçka më shumë, për shembull për Pajën Tiranëse, për vilën e Salishiakut dhe shumë e shumë të tjera që do ti zbulojmë së bashku me Rominën. Si lindi kjo ide, ky projekt, si vijoi tashmë ka përfunduar, po për një ditë këto lokacione u kthyen në një destinacion për një audiencë më të gjerë, si shtëpi muze. Ishte pikërisht një javë më përpara që eventi u realizua, dhe në fakt është bërë në një kohë rekord, po ta mendosh, por ishte një bashkëpunim i Njerëz dhe Ide me Destil Creative Hub, dhe mandej u bashkuam në bashkëpunëtorët e tjerë, me një ekip fantastik të kuratorëve, dhe së bashku kemi bërë një punë goxha të gjatë dhe të theluar kërkimore, për të kuptuar më shumë se cilat janë këto pikat të fshehurat të Tiranës. Tirana është vërtet shumë kaotike dhe brënda identitetit të saj mbarë dhe gjurmët të identiteteve që janë lënë për gjatë viteve të ndryshme. Kështu që ne patëm fatin që të hapnim oborrin e sarajeve të Toptanasve për herë të parë mbas shumë kohësh. Dhe ku më bukur se sa tek obori këtyre sarajeve mund të pinim atë kafën turke tipike tradicionale me llokumin tipik tradicional. Dhe po ta mendosh është një gjë shumë turke, por është një pjesë që tashmë është integruar e kulturës tonë, sepse unë sari që mendoj gjyshën time nga Tirana, këtë mendoj. Gjyshën në obor, nonën në obor, duke pi kafën turke. Po, kemi këto materiale, tani të gjitha do t'i shohim, ja, sepse se cili lokacion ka patur dhe një kurator i cili është marrë gjere gjatë pikërisht për të sjellë çdo gjë që lidhet me të qenit autokton e ati lokacioni asaj shtëpie. Dhurata Thanasi nga Luga e Gjendë është ajo e cila sigurisht do kishte në ngarkim pikërisht sarajet e Toptanasve. Kafja është bërë me metodën e vjetër me rër, nga kafe me meti, llokumet ishin nga një tjetër familje tradicionale tiranase, siç është familja Reka, pra çdo gjë ishte e kuruar me shumë dashuri, me shumë shije, sepse i shkonte për shtat momentit, por edhe me shumë sy ndaj detajeve nga dhurata. Për shembull, që tek ndërtimi ose që tek enët e përdorura ose filxhanët e përdorura, të cilët ishin të reja apo të imituara ata se ku, apo ishin autoktone edhe filxhanët, të vjetra. Unë di që ishin autoktone, por nuk e di se deri në ç'vit, deri në ç'vit të restauruara apo të rikuruara. Shikoj, kam idenë që për shkak të traditës që është goxha turke, nuk është e vështirë për gjetur edhe të reja të njëjtit cilësi, standard, apo... Për të patur me radhë, për t'i parë të gjitha fotot edhe materialet që kemi në dispozicion, si e kanë pritur vetë familjet të cilët hapën dyert, ka qenë e vështirë për t'i bindur apo jo, që të hynit brënda, që do kurohesh, do ndryhesh e pak nga, edhe nga specialistët të trashëgimisë kulturore që janë përfshirë?
Ka qenë vërtet një eksperiencë e jashtëzakonshme në nivel njerëzor dhe ndërpersonal, sepse kemi patur mundësinë të takojmë njerëz që kanë shumë më shumë histori se sa vetë shtëpia që ka historinë e saj ku jetojmë. Rasti më i mirë ndoshta do të ishte pikërisht ndalesa jonë e tretë, kjo është ndalesa e parë që bëm tek sarajet e toptanësve. Ndalesa e dytë ishte tek Teqeja Dervish Hatixhe, e cila është në fakt një vend i hapur në mënyrë konstante nga ora 7:30 deri në 7 të darkës. Është një vend i shenjtë ku ti mund të shkosh edhe të qesh paqe dhe të lutesh. Jo gjithmonë, ja tek kemi edhe pamjet. Jo gjithmonë është detyrueshme të jesh i besimit fetar bekdashi për të shkuar atje. Përgjithsisht, paktën në ato që ne konsiderojmë sot si një figurë të rëndësishme femërore, Hatixheja ka qenë vërtet e tillë, sepse ajo në periudhën e kolerës, ajo hapi dyert e shtëpisë së saj, e ktheu shtëpinë e saj në një spital për të ndihmuar, sado që familja e saj kishte vdekur e gjitha nga kolera. Ajo mori përsipër rrezikun edhe të vetë infektohej, vetëm për të ndihmuar njerëzit e tjerë. Dhe ishte një shenjë shumë e madhe dhe një veprim shumë i fortë i forcës së gruas, kështu që sigurisht ajo është dervisha e parë grua në histori. Me sa di unë janë dy deri tani, ndoshta e kam gabim. Por ajo është e para, kështu që edhe po them në nivel njerëzor kanë qenë zbulime shumë shumë interesante. Ajo që ndoshta për mua ishte pak më emocionale ishte pikërisht ndalesa e tretë që ishte tek Vila Shijaku, sepse un kam banuar për shumë vite aty pranë. Edhe po, dhe duke qenë se shpeshherë shkoja për të pirë kafen, ata gjithashtu bëjnë kafe turke shumë të mirë. Shkoja për të pirë kafen tek obori i shtëpisë pasi është i hapur, është një lokal, një bar. Dhe shpeshherë futeshim për të parë këtë pjesën e muzeut të shtëpisë. Asnjëherë nuk e kisha ditur deri kur shkuam për t'i ofruar që t'hapnim dyert e shtëpisë. Të kërkojmë pamjet e shtëpisë, sepse jemi akoma te Dervish Hatixhe. Te Qeja, po Dervish Hatixhe. Jemi tek Vila Salishiaku, shtëpi muze, ku është me ndihmën e kuratorëve, mësova që edhe dhoma Ana Marijës ishte rikuruar dhe ishte ndërtuar nga e para për të sjellë gjithë historikun edhe gjithë ato çka vetë Ana Maria ka sjell dhe çfarë ka treguar edhe përmes edhe djali vet apo jo Orgesi. Po, ne në fakt shkuam për të pyetur nëse do donin, nëse do ishin të interesuar që Vila Shijaku ishte e hapur për gjatë 102 vjetorit Tiranës. Dhe Gesi thotë që me shumë dëshirë, por është një vjetori që mamaja është larguar nga jeta dhe kështu krejt natyrshme ai filloi të tregonte për Ana Marien. Dhe ne mbetëm të magnitur. Kështu që nuk mund të ishte ndryshe. Vërtet, projekti quhet Thesaret e Fshehura të Tiranës. Ana Maria për mua ka qenë një ndër thesaret më të çmuara që kemi zbuluar aty. Një grua e jashtëzakonshme e cila kishte luftuar pafund me sistemin, ishte arsyeja se pse ne i kemi ende strukturën e shtëpisë së familjes Shijaku. Të gjithçka që ndodh brenda galerisë, po, çdo gjë është e kuruar nga ajo. Dhe në fakt një moment shumë i këndshëm ishte një natë më përpara kur kuratorja Samuela Hidri ishte duke vendosur detajet e fundit të ndërhyrjes, në thonjë se që ne i quajmë që ajo bëri në shtëpi. Zoti Salishiaku erdhi dhe pa pikërisht këtë videon që ne kishim bërë për Ana Marien dhe u kthye dhe tha në çdo gjë këtu është ajo. Është dora e Ana Marijës, po që sigurisht është pastaj fshihet edhe sigurisht artisti Salishiaku me pikturat e mrekullueshme që ishin brenda shtëpisë. Një fakt interesant besoj që ne zbuluam edhe un që prej atij momenti e kam thënë shumë shpesh dhe dua shumë që ta them, është që Salishiaku në çdo portret që ka pikturuar ka portretin e Ana Marijës. Ti mund të shohësh gratë ndryshme. Ka frymëzimin të tij apo jo? Po, në të gjitha portretet e grave, edhe në skulpturat është fytyra e saj. Besoj kanë qenë vizitor të shumë, të cilët përveç se kanë mësuar diçka më shumë rreth historisë, rreth këtij thesari të fshehur, jo vetëm tek shtëpia e Salishiakut, shtëpia muze, por edhe te lokacionet e tjera të cilat besoj u ndalët në 6 të tilla, por ka akoma më tepër, ndoshta projekti do të jetë më afatgjat, do të vijojë edhe në vitet e tjera për të zbuluar thesare të tjera të Tiranës apo pse jo, që në një të ardhme këto dyert të hapen sërish për vizitorët e interesuar. Në fakt, një pjesë e mirë prej tyre janë tashmë edhe të hapura, pasi dhe shtëpia muzesë, ato që është një shtëpi banimi, aty banon një familje e jashtëzakonshme që vetëm nëse shkon dhe troket tek dera, ato të hapin dyert edhe të tregojnë fotografitë e shtëpisë, duke qenë se
ndalesa e radhës që është shtëpia muze pasi aty dikur jetonte familja Hoxha. Ne nuk donim që të ishim shumë të ndërlidhur me këtë pjesë të historisë, por fakti që e kishte qenë shtëpi muze bën që fasada e saj të ishte e paprekur. Pra struktura e shtëpisë dhe obori janë saktësisht ato që kanë qenë që në momentin e ndërtimit një familje tipike tiranase, një shtëpi tipike me qerpiç, me një obor shumë të madh, me një shtëpi e vogël me obor shumë të madh. Kështu që pikërisht tek ky obor i shtëpisë muze, vajzat e Hana Vintage, Warda dhe Julia arritën të gjenin një pa 100 vjeçare tiranase, tipike, tradicionale, të cilën e ekspozuan aty. Kështu që kishim dhe një cik muzik dasme në sfond. Edhe kush nuk do donte të dinte se si ka qenë paja e grave tiranse shumë e shumë vite më përpara. Pra, le të shohim tani si është paja. Kjo është paja, apo jo? Jo, u lanë ta shifni, ta hapni, të shikoni të gjithë. Po, gjithçka ishte ekspozuar për publikun, kishte madje edhe rrobat e bebit që ishin të bëra gati që përpara. Me sa duket, ai fustani që ndisura me këto lulet, çarçafi ishte me iniciale apo jo? Çfarë përmbante tjetër paja? E ke kishte në fakt mirë. Kishte në fakt një pak a shumë si kimono si kjo që kam unë që më ka ngelur syrë keq parë. Kishte është pikërisht kjo. Shumë e bukur. Kishte shumë e bukur. E gjithçka që ndisur dhe materiali shumë domethënës për atë periudhë, se jo të gjithë mund të kishin qoftë mundësim për ta patur atë copën. Në fakt kjo nuk është paja, le të themi, mesatare e një familje të thjeshtë tiranase, kështu që mendoj që edhe fakti që është ruajtur në një gjendje kaq të mirë vjen me një farë mundësie për ta patur edhe për ta ruajtur. Unë shpresoj shumë vërtet që kjo të jetë një piknisje për shumë evente të tjera, jo detyrimisht vetëm për 102 vjetorin e Tiranës apo dhe qyteteve të tjera. Edhe qendrat të punuara. Nuk mund të mos ishin qendrat. Patjetër, ka qenë tipike dhe karakteristike të vajzave që do t'i merrin me vete kur të martoheshin edhe këto që ndismat me lule dhe me detaje të cilat tregojnë dhe një pjesë. Ne kemi marrë një televizor t'ia vinim atë qendrën sipër, tani që po mendoj. Po edhe këto qilimat, bulesat apo rrugicat të cilat që ndiseshin shumë bukur, shumë të bukur. A besoj të kanë kthyer shumë në kohë, po sigurisht mosha jote është e re, ne jemi të reja për të kuptuar realisht atë vlerën historike që kanë këto. Gjyshja ime është nga Tirana, kështu që unë jam rritur në një shtëpi të tillë me një obor shumë të madh, me një shtëpi të vogël qerpiçi, me gjyshin që kishte një vegj që bënte qilimat në obor. Kështu që për mua ka qenë personalisht, por nuk dua ta kthej shumë tek vetja, po ka qenë vërtet një rrugtim shumë emocional për të risjell edhe disa kujtime dhe disa momente që në fakt shpesher i harrojmë. Po janë harruar, se sa kush është ajo vajzë që bën paj sot? Po, për shembull vajza e familjes është e para e cila nuk do ketë një paj nëse kur të martohet në momentin e saj, sepse teknikisht ky cikël i pajës është mbyllur me mamajn e saj, me Xhinën. Por për te gjërave të cilat janë ndoshta një çik më kulturalisht të diskutueshme, siç është dhe paja. Pjesa e të paturit një obor të madh ku mund të marrësh të gjithë fshinjët, edhe të uleni dhe të pini një kafe. Edhe të diskutohet. Edhe të diskutoni, por edhe të njihemi më mirë, siç ishte edhe zbulimi i Ana Marie Shijakut, ku vërtet un kam shkuar për rreth 10 vjet çdo ditë aty, edhe nuk e di historinë e saj. Ka mendoj që i gjithë projekti ngrej një pikpyetje të madhe se sa kurioz jemi ne për zbuluar njëri tjetrin, për zbuluar se sa thesare ka, jo vetëm Tirana, çfarë do lloj vendi, qoftë edhe pallati, qoftë edhe komshinë që kemi pranë, për çëm pak më mendje hapur rreth historive të shumta të cilat na rrethojnë. Duke i njohur ato, mendoj unë mund të njohim akoma më mirë dhe veten tonë, edhe mund të bëjmë diçka ndoshta edhe për t'i ruajtur ato, edhe për të bërë detyrën tonë si qytetar për t'i mirëmbajtur. Absolutisht, për të mos i humbur. Do të kalojmë tek shtëpia e familjes Begeja, kam përshtypjen po. Në lokacionin e radhës, siç e tham, çdo lokacion ka patur një kurator i cili është marrë për një kohë të gjatë, pikërisht për të sjellë për të evidentuar ato vlera të vërteta të trashëgimisë së Tiranës. Këtu ishte Renis Batalli, është arkitekt, designer, i cili u njoftua pikërisht me, le të themi, kompleksin e shtëpive që ka familja Begeja, të cilat datojnë nga më e vjetra 300 vite më përpara, e deri te kjo e cila është e periudhës sigurisht italiane, edhe për nga struktura është dukshme. Një më kotë është lënë e fundit për shkak të projektorit, për të treguar gjithë historiku dhe cila është historia e
familjes Begeja. Ishte një histori vërtet shumë interesante, sepse kjo shtëpi dikur ishte mbuluar nga lulet kacavjerëse. Dhe njihej si shtëpia e luleve. Mandej gjatë, le të themi, sistemit diktatorial, kjo u kthye në një shtëpi në dhoma hetuesie, kështu që u kthye në kulturën, le të themi, popullore, u filloi të njihej si shtëpia e torturave. Kështu që nga shtëpia e luleve u kthye në shtëpinë e torturave. Mandej dhe shtëpia e policave për një periudhë tjetër. Ajo çka kuratori Renis Batalli donte të realizonte së bashku me ne ishte që t'i rikthenim kësaj shtëpie pikërisht atë misionin e saj fillestar, për që në shtëpia e luleve. Kështu që vendosim që të bëjmë një video projekcion shumë të madh, që i përngjason këtij murit që ju keni. Vetëm se ne e kemi vetëm me lule. Ne vendosim që të bënim një video projekcion për t'i rikthyer lulet, për t'i ricelur lulet në këtë shtëpi. Video e realizuar gjithashtu nga kuratori Renis Batalli ka një zhvillim, pra lulet fillojnë çelin, po ndërkohë kanë disa ndërhyrje si zhurmusa, të cilat ndërpresin edhe muzikalisht këtë harmoninë që krijohet nga lulet. Ishte vërtet shumë emocionale edhe shumë intensive si instalacion, por mendoj që mënyra se si të gjithë e përjetuan dhe fakti që ishte edhe në bus të rrugës dhe patën dhe shumë vizitor të tjerë të cilët u bashkuan, që ishin të interesuar dhe shof që ka patur një interes jashtëzakonshëm, gjithmonë për të shkuarën, gjithmonë për historinë, gjithmonë për vlerat e autoktone të Tiranës. Do të besoj se do të kalojmë tek lokacioni fundit, shpirti i Tabanit. Edhe unë ngrëduart këtu. Edhe ti ngrëduart. Po si mund të mbyllej ndryshe? Ne kishim fatin që në ekipit tonë të kishim dhe Edit Pulën, që është ndër producentët më të mira dhe shumë të pakta muzikore që ne kemi për muzikën popullore. Kështu që Editi nëpër këto kërkimet e saj, më të syrën e saj, tepër të mpret, kishte zbuluar Mizeri Sherifin. Ku Fationi prej shumë kohësh mblidhte, le të themi, disa nga muzikantët më në zë të këngëve popullore tradicionale të Tabanit, ai që njihet edhe si shpirti i Tabanit. Kështu që ne zbuluam të pjesë të Tiranës, e cila është pikërisht, nuk di se ta them atë nga shkolla Partizani. A hengu i Tiranës me muzikë, me meze tironëse, një kombinim perfekt për atë shpirtin. Dhe dhurata na ndihmoi sërish këtu sepse na krijoi një pjatë shumë të vjetër që quhej pikërisht Tutmaç. Tutmaçi, po. Unë nuk di ka ish dishë që Tutmaç. Ditë gatuash, e ke gatuar ndonjëherë, ta ka gatuar gjyshja. Me di ishte goxha edhe familja ime që janë një pjesë nga mamaja ime nga Tirana, ishin, po, ajo receta e vjetër, po, receta e vjetër edhe risjell, pra, pas keni, jeni kënaqur edhe duke provuar ato meze të Tiranës, që i ka bërë, le ta themi, sado që është më edhe pak raki, po, që pa meze pa raki. Mirë, këto kanë qënë në total të gjitha lokacionet për cilat është punuar shumë dhe do doja që ti falenderojmë të gjithë kuratorët dhe të gjithë pjesëmarrësit në këto projekt apo ata specialistë të trashëgimisë kulturore për të nxjerrë në papi kërisht të gjitha vlerat autoktone të Tiranës, të kryeqytetit. Falenderoj shumë që bëm një përmbledhje së bashku, por... Po nuk më ndahet. Ky imazhi, ky portreti me tiparet tipike të veçanta të Rominës të Pipi Çorapegjatës, e cila është rritur në ekran, duhet të thënë, radio-televizionin shqiptar, edhe për fëmijët e viteve 80-90, ka qënë idhulli i kësaj grup moshe, sepse drejtonte programe për fëmi. Çfarë ka mbetur nga ky portreti i Rominës? Sikleti. Sikleti. Ja, Romina duke prezantuar programe televizive që në moshën 5 vjeçare ke filluar Romina apo 4 nisë të shkoj në emision, mandej kur isha 7 vjeç më morën që t'isha bashkëprezantuese me Manjolën. Me Manjolën. Me cilën jemi akoma shumë. Si e kujton atë periudhë dhe si të thash çfarë ka mbetur dhe një nuk e mora ato plot përgjigjet. Çfarë ka mbetur nga ajo Romina Çamaroke? Unë mendoj që dihem që të mojë një fëmi i madhë. Edhe shqyqyrë natyra më ndimojnë si që nuk është në mbriti dhe ai shumë shumë fizikisht. Do jem që të mojë një fëmi i vogër në shpirt. Edhe një fëmi që nuk i mbyllet goja. Komshit e din.
Dhe mi-e shumë keq. Mendoj që se periudha e të vëshës unë flas shpesh në për emisione sepse më pyesin gjithmonë. Për mua nuk ka qenë një gjë aq e zakonshme sepse nuk ose kisha vetë dijen që kjo që po ndodhte ishte ndonjë gjë aq e rrallë. Ishte besuar shumë. Për mua ishte një gjë krejt e zakonshme sepse isha praktikisht sa kam kujtes, kam to projektorat mbi kokë. Kështu që për mua ishte një gjë krejt e zakonshme, plus duke patur rritën hall, isha mësuar dhe për mua ishte krejt e normalizuar që ka dhe njerëz që dalin në sken, ka njerëz që dalin në ekran. Por di të them që më ka formuar në një mënyrë të pabesueshme. Vetëm për faktin e mirë artikulimit, të rrjedhës mendimeve, kur bëhet fjala për një diskutim, të organizimit, të mënyrës se si perceptoj gjëra dhe se si sintetizoj. Këto janë disa mekanizmat voçkle që televizioni mi ka mësuar, dashje pa dashje, për të cilat ka qenë jetësore mandej për personin që unë jam sot. Qartë. Dhe ndihma që më është dhënë në televizionin publik shqiptar, që nga Fatmira Beqaraj, që nga Frida Dobra, Teta Xhuli, Teta Monda, Teta Beta, Teta Keti. Sa vite qëndrove, të gjitha i mbaj mend. Absolutisht, po 14 vjet. Të gjitha tetat që përmende. 14 vjet. 14 vjet. U shkëputem më pas nga ekrani, por jo nga projektet e tua, apo jo. Të mungon më tepër ajo periudhë, por edhe të qenit në ekran për të patur një program tëndin, ndoshta jo për fëmijë, por një program tjetër. Jo, në fakt u shkëputa nga ekrani nga TVSH-ja, mandej pata dy rikthime të shkurtra, një ishte tek Albanian Screen. Ku nisat isha në ekran dhe pastaj pam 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 u largove. E rregullova që nuk të joshte më në ekran. Dhe pastaj tek Agon Channel për 2 vite që ishte vërtet shumë intensive. Mua nuk më ka pëlqyer ndonjëherë ekrani, nuk se kam patur ndonjëherë një imagjepsje ndaj ekranit. Më pëlqen ideja e të bërit televizion në një formë të caktuar që mua më intereson. Si di, duke parë këtë Rominën për shembull, të gjithë kemi menduar që kjo e do e dashuron ekranin dhe dikush do jetë kur të rritet, do jetë në ekran me një program shumë të mirë dhe do ta lërë kur ekranin. Aq energji kishe, aq natyrshme ishe dhe sikur ishte lindur aty edhe aty do të qëndroje për gjithë jetën. Po nuk unë kam dhënë çik pjesë të karakterit, unë nuk bëj dot njëtin gjë shumë shpesh. Kam nevojë të ndroj, edhe rrugën për shtëpi ose për punë nuk mund ta bëj dy ditë të njëjtën trajektore, kam nevojë të ndroj diçka. Ndërkohë me projektet që po vijon tani Romina janë të tjera, janë para pa kamerave apo jo? Kamerave. Në sa projekte je aktualisht? Aktualisht unë punoj për një studio prodhimi kreative që quhet Kube Studios. Realizoj shfaqje të filmave pranë The Steel Creative Hub që quhet Netflix. Çdo të njëjtën e shfaqin filma shqiptar të Shqipërisë, Kosovës, rajonit në këtë hapësirë. Është falas, është një kontribut në thonjë se që ne po përpiqemi t'i japim komunitetit. Ndërkohë që punoj shumë mbrapa kamerave në produksion, për të realizuar videoklipe, prodhime të ndryshme, punoj si copywriter kur kam kohë. Edhe të gjitha këto tek Romina, pra pavarësisht se Romina nuk është më në ekran, prapa këtyre kamerave ka shumë punë që realizon. Mendoj që ka disa mënyra se si mund të bësh. Mund të shprehësh mendimin për gjërat që do të thuash. Unë kam provuar të jem në ekran, mendoj që është një mënyrë shumë e mirë. Ta falenderoj. Të flasësh dhe të dukesh. Kur je mbrapa kamerave, kur je në kontakt real me personat, mendoj që impakti është më i drejtë për drejtë ndoshta dhe më i fortë ndonjëherë. Të falenderoj shumë, të uroj shumë sukses në të gjitha projektet e tua. Ju falenderoj dhe juve për vëmendjen.